shqiptarët dhe gjithë demokratët, po pa u hapur gara deri atëherë, na mbetet vetëm të respektojmë nenin, të respektojmë institucionin e PD-s dhe shpresoj ta bëjë këtë edhe leadershipi aktual. Qartë. Dua të flasim pak për deklaratat e Berishës dhe të Partisë Demokratike për komisioneren për zgjerimin, zonjën Marta Kos, dhe për ambasadorin e Bashkimit Evropian Silvio Gonzato. Pyetja ime për ty është si të duken këto deklarata që denoncojnë në fakt dhe anatemojnë në fakt deklaratat e tyre. I qëndron Partia Demokratike korrekte, po themi, me deklaratat e saj? Tani për sulmin ndaj zotit Gonzato, unë e kam thënë dhe rithëm, Berisha e bën për të dukur më pro-amerikan. Pasi zoti Gonzato normalisht është pjesë e Bashkimit Evropian dhe BE-ja i ka pa diskutim më marrëdhënie diplomatike më të afërta me kryeministrin Rama, kjo edhe për shkak të ngërçit që kanë me SHBA-n dhe duke parë që Trumpi po sulmon BE-n, edhe Berisha, që të duket pak më pro-amerikan, bën sulme të tilla për të dukur amerikan. Qartë. Por, në përtej faktit se kush i bën këto, a qëndrojnë apo janë të tepruara? A nuk është e vërtet se Bashkimi Evropian po i qëndron më afër qeverisë Rama se sa duhet? Unë mendoj që deklaratat e zotit Berisha nuk qëndrojnë, raporti i Odirit ka qenë i njëjtë dhe me vitet e shkuara, nuk ka pasur ndonjë diferencë apo të ketë pasur një qëndrim ndryshe, ka qenë një raport rutin, një raport i cili është i përsëritur. Unë nuk prisja në një ndryshim nga leximi i raportit përfundimtar të Odirit, siç nuk e kam pritur edhe në zgjedhjet e kaluara, thjesht ka qenë një procedurë rutin, por Berisha pa diskutim që e përdor këtë për diskursin e vet politik, që të mbajnë këmbë edhe gjallë demokratët dhe militantët, pasi ka 7 muaj që thot farsa zgjedhore, pastaj iku me kokën ulur tek Parlamenti i Krimit dhe deri tani akoma nuk shohim një ndryshim opinioni apo një dorëheqje të zotit Berisha apo një analizë përgjegjësisë reale se çfarë ndodhi më datën 11 maj. Në fakt, deklarata e sotme, madje e fundit, nëse nuk e dini qofse e ke ndjekur, e zotit Berisha, po ta them unë, është që Partia Demokratike kishte mision mbrojtjen e votës dhe e mbrojti votën. Kështu u shpreh zoti Berisha. Tani si e mbrojti votën, të lutem? Duke denoncuar farsën zgjedhore, tha zoti Berisha. Këtë farsën dhe fillimin e luftës dhe fillimin e fitores e kemi parë që me Lulin neve, nuk kemi parë ndonjë gjë të re. Që të faktosh farsën zgjedhore do të thotë që ta rifusësh Shqipërinë zgjedhje dhe t'i premtosh Shqipërisë zgjedhje të lira dhe të Qartë. Po. Ku e ka bërë misionin Sali Berisha? Ku e ka përfunduar misionin? Kjo ishte deklarata e tij, domethënë. Po, kjo është një deklaratë e cila nuk qëndron, pasi të përmbushësh misionin dhe të faktosh farsën zgjedhore, i bie që qeveria bashkë me opozitën të rifuten sërish në zgjedhje dhe pa diskutim ti premtosh shqiptarëve zgjedhje të lira dhe të ndershme dhe të fitoj më i miri pa u bler vota, pa u vjedhur vota. Ku e ka bërë këtë Sali Berisha që thotë e kam faktuar? Janë deklarata qesharake, janë deklarata të cilat mund të kënaqin egon personale të dikujt, por nuk i shërbejnë Shqipërisë, nuk i shërbejnë shqiptarëve, dhe prandaj shqiptarët e kanë braktisur Berishën, duke e lënë me 200 protestues, aq nuk më shumë mblidhen në një dasëm se sa sheshi një opozite e cila pritet nesër të jetë alternativë qeverisëse për vendin. Qartë, nëse do të hidheshim tashi tek mazhoranca, e cila ka një problem të madh, duket të paktën, me drejtësinë. E kam fjalën për zëvendës kryeministren Belinda Balluku, e cila është zyrtarisht në akuzë dhe nën masë sigurie e pezulluar nga detyra, njëra nga masat e sigurisë. Zoti Rama këtë gjë e ka çuar kushtetuese, këtë vendim të gjykatës së posaçme. Duket se do të ketë një situatë të tensionuar. Po si e sheh? Se nuk ka rënë rasti që të diskutojmë bashkë për çështjen Balluku. Si e sheh? Atëherë, E shoh shumë korrekt, pa diskutim vendimin që ka marrë kryeministri për ta çuar te Kushtetuesja. Nuk e shoh aspak korrekt vendimin e GJKKO-së në mënyrë të cilën ka vendosur pezullimin e zonjës Balluku, duke marrë kompetenca të cilat nuk i takojnë, pasi neni 7 i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë qartëson qartazi që pushtetet janë të ndara, ekzekutivi, legjislativi nga gjyqësori dhe pa diskutim ajo nuk mund të mbivendoset pushteti gjyqësor mbi ekzekutivin. Pa diskutim që duhesh një shkresë nga SPAK-u, i cili të kërkonte pa diskutim heqjen e imunitetit të zonjës Balluku në parlament dhe pastaj ato të merrnin masat si arresti me arrest me shtëpi në moment që ato do kishin në frikë se mos zonja Balluku fshinte provat apo ndikonte në heqjen e çdo materiali që mund ta implikonte. Por nga ana kushtetuese dhe me të drejtën kushtetuese unë si avokate di të them që neni 7 i Kushtetutës pushtetet janë të ndara. Po pse mendon që GJKKO-ja e ka marrë këtë vendim? Le të aludojmë pak, nëse ti ke ndonjë skenar tëndin në kokë. Tani GJKKO-ja mund të merrte masë arresti me shtëpi, ta thash. GJKKO-ja ka marrë një vendim i cili nuk i takon dhe është në shkelje të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë. GJKKO-ja në këtë rast ka ndihmuar Ramën duke penguar pezullimin e zonjës Balluku me procedurë ligjore që do të thoshte heqjen e imunitetit të zonjës Balluku dhe çuarjen pa diskutim pastaj në hetime dhe në arrest shtëpie dhe duke e bërë Ramën viktimën i cili duhet zgjedhë anën ligjore që pa diskutim i takon gjykatës kushtetuese dhe ai thotë që unë nuk mund shkel ligjin sepse kushtetuta neni 7 thotë që ju nuk e keni targetin për të pushuar zonjën Balluku. Dhe ai pa diskutim që thotë unë po ndjek procedurën ligjore. Në këtë rast ka ndihmuar Ramën GJKKO-ja. Unë në optikën time kështu e analizoj. Sepse ti mendon që gjykata kushtetuese do t'i japi Ramës të drejtë? Jo, nuk do t'i japi Ramës të drejtë, do t'i japi ligjit të drejtë. Do t'i japi ligjit të drejtë. E kuptoj, po. Neni 7, në këtë rast, neni 7 është i qartë. Po, në këtë rast e kam fjalën kërkesës së Ramës. SPAK-u duhet të bënte kërkesë parlamentit për heqjen e imunitetit të zonjës Balluku. Po në rast... Kushtetuta pa diskutim që do japi të drejtë ligjit, nuk i jep të drejtë palëve partiake, do t'i japi të drejtë nenit, do t'i japi të drejtë kushtetutës dhe pa diskutim që duhet respektuar sepse çdo person, qoftë zonja Balluku, qoftë kushdo tjetër, ka të drejtën të ketë një mbrojtje ligjore sipas ligjeve dhe rregullave të Republikës Kushtetuese të Shqipërisë. Unë kam një pyetje që më shqetëson. Bën vaki që gjykata kushtetuese t'i japi të drejtë GJKKO-s, pra pezullimit nga detyra. Nuk e besoj sepse neni 7 e citon qartazi, që nuk e ka targetin për ta pezulluar. Pasi kryeministri propozon dhe presidenti ka të drejtë të mandatojë edhe të heqi dekretin për çdo ministër. Qartë. Po në rast se do të ndodhte e pandodhura, do të ishte një precedent i rrezikshëm? Nuk mendoj që do ndodhi, pasi besoj te ligji, besoj te kushtetuta, besoj tek profesionistët dhe Shqipëria ka plot të tillë dhe pa diskutim që do ndiqet dhe do respektohet e drejta ligjore. Kjo u tregua me rastin Veliaj, besoj që njëjtë do funksionojë edhe për zonjën Balluku. E kuptoj. Mendon që kjo në fakt do t'i ngelet, nuk mund ta paragjykojmë drejtësinë sigurisht, por mendon që në zbatim të ligjit dhe të kushtetutës ndaj zonjës Balluku do të ndiqet një proces gjyqësor që do të bëjë drejtësi në fund edhe në lidhje me akuzat ndaj saj, të mos harrojmë janë në lojë 210 milion euro tek loti 4 i Unazës, tuneli i Llogarasë dhe 450 milion në gjithë Unazën në tërësi. Mendon që do të ketë një vendim të drejtë nga drejtësia, nga GJKKO? Pa diskutim, por duhet presim dosjen e plotë, duhet presim pa diskutim gjithë procesin ligjor dhe pastaj të japim një opinion caktuar mbas provave dhe fakteve dhe jo ndërmjet hamendësimeve që secili mund t'i ketë sipas oreksit të tij personal. E kuptoj. Nuk e di nëse ke menduar që zoti Rama, ndoshta bashkë me zotin Berisha, ose dhe pa zotin Berisha, po më shumë me zotin Berisha, për shkak të numrave që i duhen, Mund të dojë të ndrysh, të ndryshojë, po themi, sistemin e drejtësisë nëse, po themi, Po pa, po patjetër, edhe mund të laku. Ne kishim edhe një lajm dje. Unë mendoj që zoti Berisha do jetë i gatshëm ta bëjë këtë, pasi e ka treguar qartazi që halli i tij personal është më i madh se fitorja e Partisë Demokratike apo se aseti kombëtar apo se kauza popullore. Kështu që pa diskutim që mund të bëhet bashkë me Ramën për interesin e tij personal edhe të ta votojë pro. Nuk kam ndonjë habi në këtë fazë nga pra, zoti Berisha. Mund të kemi le, le të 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 spekulojmë tani. Pra, mund, nëse ti mendon që në qoftë se rrethi shtrëngohet shumë, mund të kemi një bashkim të votave në kuvend për të ndryshuar kushtetutën, për të zvogëluar kompetencat e SPAK-ut ose për ta hequr fare SPAK-un, me justifikimin, siç shumë, po them, komentatorë në mbrojtje të qeverisë kanë patur që po bën puç grusht shteti, pra, po ndërhyn në kompetencat e qeverisë, pra, e një justifikim që, që shkon, goxha, nuk mund të themi që nuk shkon. Dhe ndoshta, dhe ndoshta Berisha bëhet patericë e Ramës, pasi sot opozita e vërtetë e Ramës është SPAK-u, dhe SPAK-u ka bërë një punë të shkëlqyer duke futur shumicën e bashkëpunëtorëve të Ramës në burg dhe pa diskutim që e pandehur është Belinda, i pandehur është dhe Berisha, kështu që të gjithë janë për t'i shpëtuar drejtësisë dhe pse jo të bëhen të gjithë bashkë për ta votuar, nuk më habit më asgjë. Për mua opozita ka humbur pronësinë e saj dhe është patericë e pushtetit. Për sa kohë është Berisha në krye të leadershipit të Partisë Demokratike, aq më stabil dhe komod është Rama në pushtetin e tij. Kështu që në qoftë se do t'i ribashkonte votat për ndryshime kushtetuese, për mua nuk do kishte asnjë lloj surprize. Pra, e, e mendon edhe ti që mund të ndodhë. Mhm. Do surprizohesha po mos ndodhte. Në fakt, do surprizoheshe po të mos ndodhte, në fakt. Po. Dhe kjo do të thotë që sipas teje SPAK-u po e luan rolin deri tani mirë, përderisa ka arritur që t'i vendosë në pozita mbrojtjeje. Unë mendoj që SPAK-u është opozita e vetme që kanë shqiptarët, është SPAK-u që po e zgjon nga gjumi. Qoftë pozitën, qoftë opozitën, qoftë shqiptarët, ka bërë një punë të shkëlqyer dhe pa diskutim që duhet përgëzuar dhe suportuar që drejtësia të vihet në vend dhe të korruptuarit të shkojnë aty ku e kanë vendin në burg. Siç tha edhe zoti Altin Dumani para disa ditësh në Bruksel, po e ka përsëritur ai, e ka përsëritur, që ka sulme nga krimi i organizuar, nga media dhe nga politika ndaj SPAK-ut. Domethënë, të treja këto grupe të forta interesi kundër drejtësisë, sipas Dumanit. Po pa diskutim që presioni besoj do ketë qenë i lartë, pasi në Shqipëri është hera e parë që ndodh që gjithë këto individë me kaq peshë të madhe politike janë pas hekurave. Këtu dua të kujtoj Ilir po. Metën, ish president, Erion Veliajn, kryetar aktual i Bashkisë së Tiranës, e pandehur zëvendës kryeministrja. Kështu që janë shumë emra më përpara ne nuk kemi parë një politikan të dënonte. Kurse sot ne kemi bërë progres në aspektin e drejtësisë, kemi arritur te llogaridhënia e pushtetarëve dhe pa diskutim që duhet suportuar SPAK-u dhe kjo është edhe një sinjal i fortë për shqiptarët, po dhe për gjithë politikanët e korruptuar, të cilët pasi shfrytëzojnë çdo lloj posti shtetëror që i jepet për të shërbyer ato e shfrytëzojnë për të përfituar e kanë vendin pa diskutim në burg. Meqë ma kujtove, kam edhe një gjë të fundit që lidhet me 21 janarin. Zoti Berisha po. ishte në SPAK si person në dijeni, po themi, dhe bëri disa deklarata që sipas disa komentuesve edhe mund të mos i kishte bërë. Kur doli jashtë, pra me gazetarët, tha që nuk u godit nga kryeministria, tha, nuk u dha urdhër. Ndërkohë që zoti Meta ka shprehur dëshirën që të shkojë në SPAK si person dijeni dhe zoti Berisha ka thënë që ai mund të ketë informacione të rëndësishme. Si të duket kjo çështje e 21 janarit tani së fundmi? Unë i qëndroj deklaratave të mia të mëparshme, unë nuk mendoj që 21 janari ka qenë vrasje shtetërore, nuk mendoj që ka qenë objektivi për të marrë katër jetët e atyre njerëzve të pafajshëm. Nuk besoj absolutisht që Partia Demokratike ka qenë fajtore apo organizatore apo ka qenë një vrasje me paramendim. Absolutisht jo. Ajo ka qenë një fatkeqësi që ka ndodhur. Dhe pa diskutim personat të cilët kanë tejkaluar kompetencën e tyre dhe kanë qëlluar, pa diskutim që duhen ndëshkuar edhe të jepet drejtësi për familjarët e atyre personave që sot më nuk janë dhe të zbardhet e gjithë e vërteta. Është një çështje delikate, të cilën preferoj të mos komentoj dhe të lej drejtësinë të bëjë punën e saj dhe pastaj të zbardhet e vërteta për gjithë shqiptarët, për familjarët e tyre dhe për këdo person që e përdor këtë temë kaq delikate për ta bërë objekt bisede në çdo studio televizive. Dhe e përdor për politikë. Qartë. Nuk mund të bësh politikë me jetën. Në fakt kjo është një çështje që sipas gjykatës së Strasburgut konsiderohet krim shtetëror dhe ku të gjithë politikanët. Të gjithë politikanët do të nga Edi Rama tek Unë nuk mendoj që unë nuk mendoj që ka qenë një vrasje me e paramenduar, pasi dua ta theksoj që nuk ka qenë Partia Demokratike organizatore e protestave në ato vite. Qartë. Mirë, Alesia, unë të falenderoj për bisedën, për praninë në studio dhe për opinionet. Ishte kënaqësi. Ashtu. Ishim me avokaten Alesia Balliu, folëm për disa çështje të aktualitetit politik në vend, vetëm një shkëputje dhe rikthehemi menjëherë për bisedën tjetër. Jemi rikthyer në këtë pjesë të dytë, në këtë bisedë të dytë, do të vijojmë të flasim për aktualitetin politik në vend, por jo vetëm, disa zhvillime.